definohen njëjtësikur setet, e kam qalën me klapa gjerprore, student, le të themi një student, është kështu, mirë po tash këtu ka key value pairs. Fani, key value. Këto, kjo është pair, dhe është shift, më thonë është qelësi, name, edhe është vlera. Ja kështu. Është surname, le të themi, është vlera. Le të themi age, është le të themi ku ta di, hajde, po e la 30. Ja kështu. Më thonë, ky është dictionary. Ky është map types. Map është në gjuhë tjera programore, për shembull në C# është map. Okay. Këtu thamë është imbryshueshëm. Çka do të thotë? Se unë mund t'i qasem name-it edhe t'ja ndroj vlerën. Mirë, për ta shos pari si munde me e marë vlerën e ndonjë çelësi të caktuar. Më thonë, unë munde me i thonë print student, edhe munde me specifiku name, edhe ta shojmë që, vetëm pak, çka po thot? A, e gjithë në define, falni, jo këtu i kam haru thojzat. Okej, okay. Ja tash, shojmë që është funksionali, ja ko e kemi ergës, nëse du me e marë emrin, biemrin, edhe le të themi, edhe vitet, munde me i marë komplet. Ja, këtë kemi. Dhe që ka kom po tash, në konkatinejt kam po t'i kom gabim. Gabimi është këto, që kjo është int. Edhe ta shojmë që të të funksionoj. Dhe shofë ku kam ndë një tjetër gabim. Kjo është në regull, kjo është në regull, kjo është në regull, kjo është në regull. Që ka përna thotë këto? Can only concatenate string, not int to string. A, ok, më falë, jo int, po së të rëftu. Ja tash, do tjetë gjithë shka në rekull. Ja, ku i kemi. Kjo ishte mënyra si mundemi mi u qas vlerave specifike, ndërsa tash, do të shohim se si mundem me ndru një vlerë. Do me thonë, në këtë mënyrë, unë kam qasje në emër, ose le themi në age. E tash, nëse e bëj assign, nëse ja bëj assign, nëse ja bashkangjes një vlerë tjetër, unë mund të ndroj këtu. Edhe tash, kure bëj printing këtu, ose kure i them direkt print edhe student, të të shojmë që, kure bëj run, do tjetë vitet 25, nuk do tjenë më 30, si që ishte më herët. Do me thonë, ky është tipi të dhënave, që është i parënditur, do me thonë, nuk lundë një rol këtu a fillon, për shembul, ja, kjo mund tjetë x, kjo mund tjetë z, kjo mund tjetë a. Nëse kishin i rënditur, për shembul, nuk do të kishë pas logik, se qelsat nuk do të kishë mund me i emërtuti në basë të nevojës si i ke. Andaj, kjo është sa i përket kësaj bazikës me setin, si mundemi me iteru setin, ta shohim pak, mundemi me iteru me for, ja kështu, for key in, si alam emrin, student, edhe print, mundemi thonë key, edhe plus, kështu, edhe student e qelësit. Do me thonë që kjo zëvendësohet student name, sigur këtu student surname, edhe student age. Kure baj run, prape shojmë që më thotë se këtu e kam një int. Nëse kjo do t'ishtë e kështu në thonjëza, nuk të da kishim këtë problem. Ja shifë në tash. Ashtë në regull, po qoftë se doj me lanë kështu, unë mund t'i them vetëm se gjitha vlerat të shëndrohen në stringje. Edhe tash të jetë në regull, nuk do të ketë problem. Tashojmë tash, si mundemi me i marë qelësin edhe vlerën pa pas nevoj me e përdorë kështu. Më thonë, tashojmë se si mundemi me i thonë for key value in student edhe print key plus kjo kështu plus value. Këtu tash, po që se interpretoj këtë skript, vetëm pak,
fillia. Do të shihni që ka problem, për shkak se këtu fori e prit vetëm një vlerë. Na duhet me ndru diçka në këtë anë, do në duhet me fun items. Edhe tash, kjo do të funksionoj. Vetëm se edhe këtu më së të haroj me i thonë, me konvertu, me shëndru në string, edhe ja ta shojmë që e kemi gjithë shka në rregull, është funksionale. Jo, key value, mund tjetë x, y, for, key value? Po. Mund tjetë x, y, mund tjetë a, b, mund tjetë qka do. Ja. Se këto janë emra të variableve të cilat do të përdoren këtu. Mirë po, është ma e logjikshme me thonë key value, me që thamë se kjo, vetëm pak, me që thamë se name ergjës janë key value pair. Për atë është mirë që tjetë key value, po ju mundeni mi emërtu si doni. Ajo nuk është ndonjë problem. Të shohim tash disa funksione të dictionary-t. Okay. Shohim, mas pari një funksion shumë thjesht. Mundemi me thonë student clear. Kjo e fshin, i fshin gjitha të thona. Ja, ku e kemi, është dictionary is brast. Ka fshin thona. Mundemi mi shtu nda, student pick. Me ashtu një pair, në thonë, një kështu, që është lethemi ku ta di. Average grade, edhe lethemi dy pika, po supozojnë 8.5. Mirë po tash, kjo për me mund me ushtu, na duhet me i tregu cilin funksion jemi duke e përdorë. Ekziston një funksion që e ka emrin update, edhe na e bojmë pas këtë këtu, edhe tash kur unë e baj run, e shojmë që average grade është shtu. Po që se nuk do ta kisha thirë funksionin clear, do ta kishim të tërë, në thonë dictionary. Emri, mbi emri, vitet, nota, mesatare. Për pos kësaj, ne mund t'i marim edhe qelësat, ja ku i kemi, ose mund t'i marim values. Ja ku i kemi. Name, surname, age, erkës loja e 30. Kjo është mënyra si marim qelësat edhe vlerat, ose mund t'kemi rast, ja u lot t'i keni këto. Ose mund t'kemi rast, ku ne nga studenti, dëshiroj me e marë një vlerë të caktuar për mes indeksit. Eq. Kjo ta shkëta në 30. Ja ku e keni. Ja ku e keni 30. Në me thonë mundet me marë. Nëse dëshiroj me e largu një element të caktuar, mundemi me i thonë. Student pop. Eq. Print student run. Ja, nuk është. Nuk është tash këtu. Kjo age. Çka mund të kemi tjetër? Një funksion mund të deklarojmë brenda dictionary-t. Për shembull full name, siç ka qenë JavaScript mos ka bëjmë. Full name this big jo, name. Jo, nuk mundet, sa ajo ka qenë object literal. Po. Kjo është ndryshe si koncept. Po, mund ta kemi kështu nëse nuk gabohem, mund kemi def x return ose get ages return 30, mund ta kemi get ages kështu, nëse si jam gabim kjo do të funksionoj. Ops, pse vrejko për dorë, tash ma përmendit i JavaScript-in e rjes. Pak, jakështu.
Ja shojë me ki 30. Në ti mundesh me deklaru funksion dhe me thirë këtu, po nuk mundesh me i thonë def. Realisht mundemi me provu. Ta aksesojmë nga ja? Ok. Po nuk besoj të baje, nuk funksiona kështu. Shojmë që nuk mundesh. Shu mundesh vetëm se me e thirë. Ja, kështu. Ja, ku i keni. Është funksionale. Edhe ta shohim mënyrën se si mundesh me kopju një set, një dictionary, mundesh me i thonë. Ja, kështu. Le themi student 2, ose student copy, mundemi me i thonë student.copy. Edhe tash, student copy i ka key value pairs të njëjta dhe plera të njëjta, si që janë edhe aty. Vetëm më staroj dhe klopat, ja ku i kemi, shte njëjta. Tash unë mund t'i them student underline copy, update, edhe mund t'ja baj update, le themi name. Kështu, edhe pak, update, ja kështu, edhe shojmë që është ndryshu. Ajo është diçka tjetër, kjo është diçka tjetër. Si e di që janë gjonat ndryshme, mund t'i them print ID student, edhe mund t'i them print ID student copy. Njërë, shohim që janë në lokacionet të ndryshme, që do të thëse nuk ka të baje me të njëjtin këtu që është student. Besoj se po i kuptoni, apo? Ashtë në regull gjithë shka? Regull. Okej. Okay. Gjithashtu, edhe një funksion tjetër, mos t'ja u lapa ja për mend, mundemi me i thonë, diçka kështu. Mundemi me i thonë student pop item. Edhe tash kjo çka bën, e largon të fundit. Age. Le ta baj edhe një print. Ku i themi student, do ta shihni që tash age nuk është të pak. Ja kështu. Shihni që age nuk është, po qëse pas age do kishte një tjetër, do të shihni që age do ishte, po nuk do ishte ajo index. Po që se kjo funksion nuk do thireshte, do të kemi komplet dictionary, në më thonë. Ok, të shohim edhe me stringjet, edhe ma ndej të bojmë disa ushtrime. Në mënyrë që ti perfekcionoj koncepte që kemi mësu. Po, pa tjetër, urna. Atër, student.pop item merë këtë, dhe më thëmë, vlerën e fundit. Mm-hmm. Këtë mund të deklarëm në një variabël dhe pastaj të ripërdorim? Dhe më thëmë, ylberë, barabartë? Tash nuk e di, dhe gjë. Nëse jam të të kuptu mirë, ti po thu i në dë e barabartë me këtë, edhe pa. A e ka marë vlerën i pa. Në dëja. Pa. Dhe shua. Po. Ja, ku e kem. Mirë po tash si qka është? Po, kjo është si... Qfar tipi i dhënës është? Set do t'jetë kjo, apo list, falë. Jo, lista ishte me klapa katrore, set ishte me klapa gjatërore, tupël është. Ja, shefe, nëse i tham këtu, edhe print type end, clear, run, ja, ku e kem. Tupël. E vlerat brënda dictionary që kanë tupë? Jo, kjo komplet që është këthy, do me thonë pop item, ka këthy tupël, po këtu janë stringje. Pa, pa. Ja, shefe, nëse i them, for item in a d, edhe i them print type e is, ose type e is, ajde, item, edhe kur e baj run, është e që i ki këto stringje. Pse po e di që janë stringje se janë në thonjza? Pa, pa, pa.
Po që se kjo nuk do t'ishte në thonjza, njëra do t'ishte string e tjetra do ishte int. Int. Ja. Ashtë regull. Po e qarë. Okay.